qyr filma pornografik në rart punës. 30 nëntor të vitit 2017, disa studentë Universitetit të Kulturës në Kin veshguan ylberin që zgjati më shumë ti, pra më i gjati, ndonjëherë 8 orë e 58 minuta zgjati ky ylber. E dim zakonisht kur e shohim 15-20 deri në orë. Unë sa e kom pa, sa kom arrit me pa, ka zgjat mirë, po ky ylber në Kin ka zgjat 8 ore 58 minuta, afërsisht 9 orë. Dioni po thotë kur më shumë se 5 minuta, po ti ke kqyr 5 minuta pastaj e largu, mirë, po sa ka qëndru si ylber, ky është më i gjati, 8 orë e 58 minuta. Me shku me kalu. Dion Cane, Leo Trimcylla bashkë me mu do t'jen për 1 ore 15 minuta. Unë valëm dërvisholli. Me 39 orë të vitit 1872 luhet loja e parë internacionale në futbol në mes të Anglisë dhe Skocisë. Në një fush të kriketit, pasi që nuk ishte atër fush adekuate për futbol, është luajt në fush të kriketit. Përfundoi me rezultate barabart, pra Baras është kryloja, 4.000 njerëz e kanë pa këtë loj, 1872. Me 39 orë të vitit 1954, N. Hodges u godit nga një meteor i cili ra në shtëpinë e saj në Alabama. Fatmirësisht, ajo këtë e kaloj vetëm me disa plak të leta, mirë, po çfarë fati dush me pasti me tra meteori. Dy dëshira i mëndën edhe njona bile patu realizu zbohet. Që një fakt tjetër, në fakt kjo shumë e vërtet, mirë po është skandaloze, dy punonjës të një institucioni parashkollor u burgosën pasi që regulisht kishin organizuar ndeshje boksi në mes të fëmijëve. Erika Jones dhe Serena Caldwell kishin organizuar vazhdimisht, edhe pse kishin arritur t'i shmangnin shenjat e dëmtimeve fizike tek fëmijët. Mirë po, kjo video ju doli, po mënej, kjo ngjarje doli në pa nga videot në këtë institucion, pra. Para mendoj, e qënë t'i fëmin në shkollë, në parashkollor, edhe aty, arsimtar, mësust, ishtin më re fëmijët. Shka s'ni njerë, ja. Mirë, shqyqyr që i kanë zonë, i kanë kopë, i kanë futë në burgë. Që një fakt interesant, djem, dëgjomni me vëmendje. Si pas një studimi të bërë në Britani, dëgjomni, djem, Leotrim dhe Dioncona, për juve po flasë. Si pas një studimi të bërë në Britani, nga media Ofcom Watchdog, në një sondash të bërë, 18.3 milion punonjës që i bjen në përqindje 21%, që i bjen çdo i pesti person nga ora 9 deri në ora 5 mazdite, pra i punësuar kqyr filma pornografik në orar të punës. Domthon tena edhe tena çto çdo i pesti kqyr filma pornografik në orar të punës deri në 55 minuta sipas këtij sondazhi. Domthon komplet pauzën. Në Amerikë, në 2014 është bërë ky sondazh, atje ka dalë përqindja edhe më lart, 63% atje në Amerikë. Unë Dioni Trimi, kush po bjen çdo i pesti? Spoferman e mëmna, më mirë. E një studim tjetër që është publikuar në Daily Mail. Dëgjoni edhe ky është interesant, janë pyetur 1000 femra, 1000 gra. Si pas këti studimi, del që 50% e femnave, 50%, të mëllon gjysma, e kanë nga një partner rezervë në kokën e tyre. Ky mund me qenë ose idealin në gjim, ose në punë kolegu, ose një ish i dashur. Pra, 50% të femrave grave e kanë një partner rezervë në kokën e tyre. Të më thonë e mbajnë si plan, kur do e ndodhë dishka, kanë një rezervë.
e njerëzit që kanë inteligencë të lartë uen të pinë më shumë alkohol. A ju pëlqej, po? Së është e vërtet. E, që një fakt interesant, djemë, trim ty mundet me të interesu pak ma shumë. Në futbol, nga viti arshëm, do të mund të kemi regula të reja. Pasi që bordi i asociacionin ndërkombëtar të futbolit aprovoj regullin e njëjtë si në rugby, që është kartoni portokalli. Ky karton nënkupton që nëse bëhet ndonjë ndëryrje jo shumë e rrezikshme dhe jo shumë e lehtë që zdihet është në mes, nuk është as për karton të kuq, mund të jepet kartoni portokalli që dënon futbollistin me 10 minuta jashtë fushë, pra. 10 minuta me nejtë fushë, jashtë fushë, pastaj pas 10 minutave me u kthy prapë në fushë. Po besoj që kishte me qenë interesant. Pse po thu dion jo? Po nuk është se e bën lojën më interesant. Edhe ruhesh, pastaj nuk e lëndon lojtarin. Për 10 minuta mund të ndru komplet rezultatin në lojë. Kështu që unë mendoj që do të ishte interesant. Tash mbetet më pa, pritet me u fut në futbol nga viti arshëm. Disa fakte interesante për Winston Churchill. Ai, kur e vizitoi Amerikën, e mori një përshkrim të vullosur nga mjeku që i lejonte atij të furnizohej me alkool pa limit sa herë që ai donte. Pra e dim që Winston Churchill ka qenë një alkoliçar, pra ka pi prej mëngjesit alkool. E fjalët e fundit të Winston Churchill para se me vdek ishin: I am bored with it all. Do më thonë, jam mërzit me krejt. Kështu kanë qenë fjalët e tij të fundit. Dioni më thotë fjalët të fundit kanë shumë me qenë piraki, e mendoj për ty. Po, ju kishin përshtat në fakt, i kishin shku shumë. Mirë po jo, ai ka thonë, I am bored with it all. Jo mërzit me krejt. E mbreti fundit i Egjiptit i vodhi orën Winston Churchillit. Pra mre, ja ka vjedh orën. Mbreti i fundit i Egjiptit. Hajn klasik. Gjeparosh. Mirë ja ka bo, se ashtu kështu si ka vi kur gjë. Kus bën me kesh, është tema për sot. Do të më kalzoni ku në cilat raste nuk bën me kesh. Në pjesën e dytë, do të kemi quizin edhe